Bravieri ishte konkurenti e radhës e cila u largua nga shtëpia Big Brother VIP pas televotimit që u hapë më pak të preferuarin e publikut. Mirë për pas darlis, ajo bëri një deklaratë të papritur. Teksa kishte postuar një video në TikTok, lidhur me dalin nga Big Brother VIP, ajo i replikoi një prej komentuesve të saj duke shkruar, më nxorri një ori se nuk u lidha me faktionin sa për show. E pas kësaj deklarate të Deas, një reagim ka ardhur edhe nga Ori në Biaj, gjatë një pyetësori me ndjekësit në Instagram, një prej tyre i kishte shkruar: "Po Dea, që pati sa doli filloj duke ju sulmuar, ju të parën që doja ta lidhe me Fationin", dërsa Ori dhe një përgjigje as pak të pritshme, teksa ja ktheu ndjekësit: "Pas që mora keq kuptim e Bigu, Dea është zemër." Nuk dihet se çfarë ka shtyr Dea të bëjë atë koment, ama nga ana Ori duke se nuk ka asgjë. Informacionet më të së fundit bëni subscribe kanalin Zona VIP.